Një interpelancë u zhvillua këtë të enjte me Ministrin e Financave Petrit Malaj, pasi kreu i Partisë Mundësia Agron Sheha i kërkoi informacion lidhur me ekzekutimin e detyrimeve financiare dhe mbledhjen e gjobës prej rreth 120 milion eurosh ndaj kompanisë Banker Petroleum. Gjatë fjalës së tij Sheha i kërkoi sqarime mbi fatin e kësaj gjobe, duke pyetur nëse ajo është argëtuar dhe cilat janë arsyet e vonesave në mbledhjen e saj. Sheha i akuzoi ministrin se ka dyshimet që ka shitur Shqipërinë dhe pyeti cilat janë përfitimet që kanë patur shqiptarët. Kush shteti shqiptar duhet të përfitonte një pjesë të atyre fitimeve. Se si bëjnë manipulimet në mënyrë që ata mos kenë asnjë detyrim ekstra, i cili ishte parashikuar në kontratë. Si mund t'i themi në shqiptarëve që ju keni bërë interesin e tyre? Si mund t'i themi që nuk i keni shitur? I keni shitur. I keni shitur. Dhe prandaj ata qytetarë që ju thrasin tradhtar, bëjnë shumë mirë, sepse kjo është e vërteta. Është e vërteta. Ju kur uleni në tryez, kur uleni për të diskutuar, për marrëveshje, nuk bënin marrëveshjen ju në interes të qytetarëve, ju përfaqësoni qytetarët dhe interesin e tyre dhe privati, interesin e privatit. Jo, është interesi juaj personal dhe interesi i atyre privat. Interesi i qytetarëve nuk ju intereson juve. Nuk ju intereson. Dhe sapo ma treguat. Nga ana tjetër, Malaj akuzoi Shehajn për fshirje pasurie dhe mos pagim taksash. E para njëherë dua që t'i përgjigjesh shqiptarëve se kush është lidhja jote, e bashkëshortes tënde apo e vllajt tënd me kompanitë Intercom Data Service dhe Northwind SHPK. Kush është lidhja, Agron? Dua që të vish tu Agron dhe t'ju thush gjithë shqiptarëve, dua që t'ju tregosh shqiptarëve se si ke zgjedhur dhe me kompanitë tuaja ke zgjedhur që mos të deklarosh mënyrën se si transferon fitimet e tua jashtë këtij vendi dhe je gati të paguash gjobën dhe mos t'japësh informacionin që të kërkohet nga administrata tatimore. Hajde dhe jepi përgjigje shqiptarëve për këtë. Dua që të vish tu Agron dhe t'ju thuash gjithë shqiptarëve se kush është lidhja jote, e bashkëshortes tënde dhe e vllajt tënd me 17 kompani të hapura jashtë Shqipërisë. Dua që të vish Agron këtu dhe të japësh përgjigje tek shqiptarët kush është arsyeja që ju refuzoni të jepni informacion për mënyrën se si transferoni fitimet jashtë këtij vendi, për mënyrën se si i pini gjakun të rinjve dhe të rejave dhe ke zgjedhur mos paguash as edhe një taks në këtë vend. As edhe një taks, Agron. Mëtej, debati agravoi pasi Shehaj humbi vetëpërmbajtjen për shkak të pyetjeve të ministrit Malaj dhe filloi ta fyente këtë të fundit dhe për këtë arsye Shehaj u përjashtua nga seanca plenare. Maskara! Zoti Shehaj. Je maskara! Je një maskara! Ju hiqet e drejta e fjalës për sot, zoti Shehaj, pasi keni marrë dhe të rreqe mendje dhe vrejtje. Ju hiqet e drejta e fjalës për sot, zoti Shehaj. Zoti Shehaj. Përjashtoheni nga seanca plenare 5 minuta pushim sa dali zoti Shehaj jashtë.